أذا ونغنايم فراشري أذا ميي داشور سامسكا ميي نان ميي موتر ميي فلا nga çka rrotull më i shtrenjti ti më ja. Je më i miri nga çdo gjë që ka ky dhe. Ty për ditë në naime të ka parë, dhe ytë në funda të e pati marë. Numëruar ti pat lullet syri saj, tek ti lindi, tek ti vdi që ajo pastaj. Ti ke par gjysh, së të gjyshërit e mi, dhe e shtrat e tyre, tretur i këti, o shpirteje ata kur së shëndarë, pran teje patën qeshur e patën qarë. Nëna ime vdiq, ndaj ty të kam sot nënë, nënë që s'ke vdekje, kurë faqe hën. Dhe pse hao dhe ti bitë të të mjerë, numri tyre, në vend mbetet kur doher. Begatoj o im Zot, ti këtë vend, e pu njerëzve të tim bosësi, e falu shend. Hi u bëfshin kur doher armisht e ti, gaz për jetë pacin zotërit e ti. I begat i lëzuar qofta i, një të ardhme pas plot me lumë të